има, ти се помакови, има кина ти школа, гора филми има ти. И саш му сгаркони, саш еш мали и фирма с име и компани с име. И от чвар бизнеси кеми? Унка ми бизнес фабрика и тателли, родо и тателли. Па? Еде јам администраторија ти е така јо пун. Ета јам футу ме форца ти е. Ме форц да ме со ние ми не процес јусор ме та. Ко është фирма, është прона име, është пуна име дhe јам, нëм тон класин гjithë шка në emrin tim. Dhe ata e morë me forcë, futu me forcë. Sa veta ishën dhe kur ka ndodhë në gjarje? Vajti disa kohë që ka ndodhë në kjo gjarje, vajti që në gusht më zgaboj. Ju kur u dhunuat? Në unë jam dhunuar dje. Në qëfar ore? Me saktësi se di, po besoj nga ora 10 e gjysëm, diçka e tillë. Pash makinën atje, sepse është puna ime dhe biznesim. Pash makinën atje, mora dhe telefon dhe u drejtova për tek puna atje. U drejtova, kanë mërë një policë privat, i them do bi foto, bëj tha, pastaj futa brënda. Nuk do futesh brënda, u futa brënda, i thasht, nuk do më detyrosh, i thasht që të mos futem dhe puna ime, i thasht. U futa brënda, bëra foto, i them e tektarë, shkarko mami, i thasht, që ke hedhë në makini, i thasht. Nuk e shkarkoj, nuk më t'i gjoj. I them dhe ati e të punëtorit të ati të vlajt, ati të ati që më dhunoj, i them, qarë bërë, i thasht, mos shqitë mali, i thasht, të firmës ti me, i thasht, e nuk e ketë të ndem, i thasht, mos e shqitë. Vash do i punë, e shqitë i makinë, u largua makina, dërko u shkova në zyrë, të cilën punoja më parë, dhe ullën të avolin. Aty vjenë zotria ky, që më dhunoj, e një se është një piburit, më falë pak të qëtësoj, pak se. Po.